عليهم أجمعين. اللهم اكثر ذنوبنا واستر عيوبنا وفك أسرنا وتولى أمرنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. إلهي بأعلى أسمائك وبدم شهدائك انصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. جماعة درشم حمد وفلم دريم تقوم مدرسة الله والجلال صلوات الشوشن فر محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم كرسلوك تونة الله والجلاليان که رب العالمین تنها بن آفده مشرف تنها اون روغن محمد مصطفی علیه صلوات و سلامت واسه الله بجاج عبادت تسلی نباین الله ان شاء الله قبول نیبان یا رب العالمین موند تسلی نباین کت مویت شین الله ان شاء الله نخ نشان پاش نه و واسه کو یا رب العالمین واسه الله پر هی زنده تسلی موی الله دعا تونا قبول تی بانه تنا افنایه تنا بشکویه رد فیالوه تا الله اتوزجل و رد قرآن کریمت و فیالوه و عدیثه تا محمد علیه الصلاة و سلام. جماعت درشم یه پیه که این یعنی تا سکره جشمه یم ستودنته ام تا کن فیتر تا بابس وطم چوتکی بابس کت پریک تیر از نزاس شپول بابس زیارمی جهنمیت نو بیه. Në gjithë folëm që këtë mesele, edhe e bom me dhije kuj të konë, kuj nuk i të konë. Shta është kondër tonë, jam studente, am të kujnë fitrët e babë. Studente a ka këta, këtë studenta. Studente a kërë, këto ngrojnë në këtë gjamin në ka. A da hoqë, jë thatë se nuk duhet të kuj, të kufizohet me fëmi, por edhe prej juve po thojnë se mundet me numër të kufizuar, të kufizuar. Nuk ka. Prej neve a di si thojnë, shembol, dikush me sigurit ki thot, do një prej o gjallarve, vetëm 2 vjet e gjizë, për deri sa fëmija është tupi tomël të nana alat. Mas 2 vjet e gjizëve, mas i të ndalët tomëli i nanës, edhe fëmija fillon të gjagitët ka pak edhe të hetit, le, nuk ka ndalim, nuk ka ndalim, kur gjom, edhe asë njojë nuk thotë nuk kam. Nere, analizojë Muhamedi Alisa, zërëm e vlatë të Muhamedi, sa kanë gjenën? Kush i di këtë kompleta, i dimi? Ha? Kush i di? Ajde njojë një të trive. Ajde më që në kushtoj. Kasimi, Ibrahimi, Fatimia, Rukia, Zeynepi. A kemi arru të nja? El Muhim. Mira këta gjëmatin dërshën. Që ta imë, o me kajtë edhe si përmin dhe krejt, që sa të këdo pak të sho se a lëvizi njërë. Se është marrë mës me ditë Muhammedi Alihi Salatu Zalami sa e vladi ka parë. Ashtë marrë edhe tërpë për një musliman, ndohë që se këndi, nuk kara rasi, mirë po, nuk këndi dhe s'kara rasi, dojë zë vetësh e se të gjesh një liber historie e Muhammedit Alihi Sallatu Wassalam, dhe bërë më të paku, ku dhe se dikush, sa i ka pa dhe i pengameri juve, se ju po thoni se
dod me bo sul ma shoma, tre dod mi bo, ma shumë se tre zban me dal kubinja qatej, e po ka dale të shumë, saj ka pat Resulullahi, saj ka pat Davud al-Islami, Ibrahim al-Islami, saj ka pat, saj kan pat kjef për nga mërë, sahabët, saj ka saf mirë dhe ka saf zulli kan patën, fukaralut ma shumë ka patën, babalet, babalet, ka saj kan patën, babaj flashi jote dhe babaj flashi jemi, ka saj kan patën, ha? Dime dhe gjallë gjallë du deshimi. Apo, dime dhe gjallë, janë sot e shajit e gjallë, gjallë du deshimi. Na la o gjo, dikush po thot me kofizu. Muhammed Ali S.A.S. ka thonë, ditën e kiametit, unë mborna, nuk kam pas, ditën e gjikimit, unë mborna, mburna, mburna, pëse mburë është ja Resulallah, mburna se ummeti jam është ma kalabalus për kësë ummeteve. Mburna se ummeti jam ma kalabalus mi, baba me 15,000 o kolla. Mburna se ummeti jam ma kalabalus për gjithë ummeteve, për gjithë bojëve, të gjithë muslimanve në rogullin të kësorë, të i të Adem a.s. dhe deri të në fundit, ummeti janë më kalabalus, edhe në mborna, edhe më vjenë shumë mirë, ditën e gjikimit në flamurin tim, në flamurin që Allah, Muhammed Zabaj Rakete, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, njerëzit dhe të hesin, dhe ajë se ese dhe të shenë dhe në gjennetit, në ummetin e ratë, kalabalus i madhë dhe të hinë në gjennet. Dhe të mburna se janë kalabalëk ummeti i Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alihi wa sallam. Se përëndimi pokorin sukses, kjo me siguri piqa në lidhe me temën e gjeshmin, se përëndimi pokorin sukses ndaj neve, dhe ne si musliman a mundemi ta konsiderojmë këtë vend ku jetojmë vatan jonë. Dhe të në këto të piqe kanë. Se përëndimi korin sukses punojnë ma shumë, jo për tisha, jo për të janë shumë të meshme ata, jo për të ata shumë punojnë, pa ata korin sukses kur ne flim, kur ne nuk punojnë ata hesin të para, për që këtë ata korin sukses, se ne jemi të nëjtë në miren, ne nuk shkollohemi, ne nuk arsimohemi, edhe në qovë se shkollohemi dhe arsimohemi, nuk edukohemi ashtu se kur që në ka kërkua Allah i dhul gjelani. Për ata të ngellëmi mraba. Dhe pi që e dit, në në pje që kjo, a mundemi ta konsiderojmë këtë vend ku jetojmë vatani jonë. Kjo është pi që pak prejtë. Vatan, do me thanën, me një vend ku jetonë, kur kush nuk qëllë në qarë. Qaja është vatani jonë? Me një vend ku jetonë, kur kush nuk ndalë me bonë një punë të mirë dhe të hajë. Dhe ndi jetë, në vatan e konsideron një vend ku ai vendi dhe ata parte ati vendit të gjithë para ati janë të brabat që qaja është vatanijet edhe vatanija jashtë aktinve jo nuk mundet konsiderot një vend në vatanijet kurse nuk le të atir shembol e zonin nuk le të mësoj talebet nuk le ate nuk le ket gjitha pun që kufizon këti edhe të tarisht edhe fetarisht së në mundësh me i thanën në vatan Allah inshallah ka e nuk du t'hima fel në këtë pjeqje e cila është lanë këtë me jëse nuk kanë të vendi mirë po Allah inshallah është rëzit temën e sotit a jetin kuranor që e se ka une gjëmatin dërshëm ne gjithë mone din se nga njëherë me ndja neve ku na shkon dhe zemra diçka ka na i dënë, shpesh e përmendëmi. Dikush i ka me rakë parë, si në cilin mua betë, gjdo herë ku të bisedojë diçka, brej filoni shumë kam rinë ka bo pare. Po filoni, kiq pare a i po ka, kiq mua betin e parëve. Pse? A i e do shumë, i do shumë dhe në gjdo moment i përmendën. Dikush e do një fmi i vëgën, Cull, e do babën shumë, babën e vatë, a i fëmijat, ku dalë në rrugë, a i shoki vatë i thotë, baba jenë e ka që këtë kemë, thotë edhe baba jenë në ka. A i një kërë dhe vogën, lojnë e ka dhe lunë, ki nuk ka kur që a i ka kërë, edhe baba jenë thotë ka kësi kërë. Pse, a i e do babën e vatë, në zonë moment do të përzije, në që të lënë punë,
cilin gjën, se cilin fjallë që e folë, dhe ta përzirë e babën të e dhe babën. Për atë edhe e formim dhe në shpesh. Baba, baba, nana, nana, të e dhe. Ndim një loj dashmije ndaj atinëve, ndaj babës edhe nanës, edhe për atë regullisht e përmendën. Regullisht e përmendën. Andaj, njeri, shka do përmend, a i me gjënën lejla, kër ishtë asë dashuri, dashuru në atë vajzën atë lejlen, ka kishtë e esën, kikë lejla ju kishin dukën. Duvari, ja kishtë në gjithë e një lejla. Semaforit, bandarit, kikë lejla, se qatë ka dasën që qatë nëm stop të e përmendën. Në kone i bëmësinat, të atin jekut, i cili musliman ishte, Usmun i gjall, sa përhyri unë e vetëm këtë, Usmun i gjall, mirë po, a i gjalli në nëzveti kishë pastanën, a i nanë, du me në fihim të ju, filan vajzën, nana i kishon, mos e qëllë gojën, se ajo vajzë, baba sa i vajzë, shembul, kanë dushmanlëk dhe hasëmlëk me familjen tërë, zonin më tani, më marrë vajzë baba jëtë, ta dy se edhe të i shkove edhe unë i shkova, edhe të të mishë edhe mëmi, zonin më tani, mirë për gjali nga dalë, të smu, deri sa bjenë shtratë, nana gojën nuk e qërë se shaka gjali, mirë për u banë me ratë shaka, bre mjeku, bre shumë në mjekë, mësumë për a gjenë shari lashi, qartë muje ka shari lashi dohët, dhe më në thomë dikush ju tha, ushtri gjali, edhe pak pofojnë, shumë pak pofojnë, u lëdhë më shumë, këtë e likuru ba, ju thanë, i bëndësina, shkoni të ajë dhe hoxë, edhe medicinë, edhe mjekë, edhe këtë ajë me barnë, edhe shohën, është hoxë i mirë, edhe është mjekë i mirë, shkoni ajë mundët që ajë gjë, shorës muje ka, kur vjen ajë vetë, ajë e kini bë analizës po, ajë ta të të filoni po, filon barnë, barnat po, thotë Allah, Allah, thotë ka i shkon meja, mjekë, edhe psiholog, thotë ama gjeni atë parin në dë vendin e Bagdadit shembol që janë, ta i pari, ama shka i nje kët njerëzit, kët mahalët i nje, e gjeni, thotë, ajde njës mahal për mahalën në kalzu, lagjen mbi lagjen, dhe fillon a i tili di, fillon me e përmendën shembol, e përmendën nga zibabën, përmendën serovën, dijanin, kur mëri shembol, bit pazarin, a i zemër ase qa që i lovë të i fëmija që i shqemen, a i gjali, qa që i lovë, mos më pofoj, zemëra edhe a janë ndorën të pulsi, i dorë zemëra kirel, kur e më rrinë dhe e përmenë bit pazarin shembol, njësë rrinë pak ma shumë, thët nga dalë, që që tonë përmenë di sa familje janë shembol, bit pazar ose në duqan gjikë sa familje janë, njësë i përmenë këtë familjet me ranë, kur më rrinë të familje asaj vërgës, njësë pak ma shpetë rrinë. Mbi emrin, mbi sa shma shpejt rrenë zemra, edhe ta thot, përmeni dëmaqinët e kësaj, e kësi fisi, i përmeni dëmaqinët kërë më rrinë të baba i plakja asaj vajtës, njësë ma shumë të të balit që ta, sa gjemi ka ki, njësë gjemë të ati babës për i, babës plakë për i njënë, kërë më rrinë të ajë babëgjishi, zemra për re, kishën fojëmi nësë, të të balit të që ki, ka uzoj sa e vlat i ka 5 vajtë a 5 gjemë, një e emre të gjemëve, emët e gjemëve në regull, nuk shtonë pulsi, nuk rrenë ma shumë. Kur më rrinë të emët e vajzës, të emët e asaj vajzës, nisë ma shumë, ndalë e fëtë, që që ta është muja. Delë në vetë, ka konë të ndëgju, të saglamë, të vallaj, që kjo është, që ta problemi, o, buroj njeri, që ta problemi i gjarës, se më ka thoni, kam thonë, mos të ani, gojën se baba, na misë edhe ti edhe mos e jemi dushmanlës me familjen e asaj vajzës. E fëtë, këshire burë, si dush gjalli me të ushnoshën, shkollite dhe martoje me qatë vajzën se ki, është smu, është halakar për i menëve. Demete, ka dash diqa e ka përmendën. U ju lovë goja, zemra për rejnë shtek, është halal dhe haram, ne edhim se kjo është nuk është e lejushme, në vejnë islami. Mirë po, në dëndë mërinë dikun që nërkonë. Dishka që Allah i kërkon prej neve. Shqyqon Zotit dhe Zëngjeral, në kërën një kërën, a jetin që e përmenda, fërë kuruni, e kërkëm, vësh kuruni, e da të këpurun. O musliman, o besimtar, përmend në Allahi,
O musliman, thuni Allah, përmend me Zotin, se Zoti e don një njerëz, e don një mahluk, e don një krijuës vetëm, me cila krijuës e përmend Allahin Zul Jelal. O ti njeri, edhe përmes ajeteve kuranore, Allah na i ka bo me dije dhe ka thonën, edhe të shkundeti e përmend Allahin, se e përmend, se e do, dhe ne, për me kalzu dashni dhe dashuri, për me kalzu se Allahin e dojmë, ne Zotin e adhurojmë, për atë falemi, për atë bim në rukru, shka do të bëjmë, nën sot të përmendmi Allahin dhe gjallë, ka thonë Muhammed Mustafaja, do e të bosh, ose, aj i cili, e përmend Allahin, dhe zot, la ilaha illallah, Muhammed e Rasulullah, në qërëse se përmend shumë, shkonë ata me gjlise, ku përmendet Allahi, në qërëse, shumë shkonë në për ata me gjlise, ku përmendet Allahi dhe gjallë, doj ata njerës të cilët e përmendin Allahin dhe gjallë, dhe ndalë dhe përshëndetu me ata. Kështafët Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam. Mirë po, ajeti kuranor, ki të cilin e lezumë, ta dalmi të dy ajete tjera, të cilët ajete, bëjnë të, na i bëjnë me dy e neve, dhe umetit të Muhammed Mustafa, dhe i fatë Allah i rëgjaj qëta Muhammed Mustafa, wa ma kunna linu arzibohon, wa ente fihim, wa ma kunna linu arzibohon, dhe hum jes të gëfirun, ja Muhammed, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ne gjithë popujt i kemi dënu, gjithë popujt i kemi ba zarë, ne gjithë papujve i kemi dënu në këtë dunja, dhe dënimi i dunjas botës qëtër edhe a i vjen, edhe nuk ndesin pate, popullin e Lutit e dënu, e dënu, popullin e Nohit e dënu, Adin, Themudin, ata popujt i dënu, e dënu edhe, ata e vladët e Adem alaihi salatu oslamit, edhe ata i dënu, se nuk bëjshin i sikfar, nuk e përmendshin Allah dhe bënën kubur, nuk besojshin Allah dhe dalë, ja Resul Allah, sa jetë gjallë ti, me bënë shka me bënë, në kohën tënde, wa ma kunna linu azibohum, dhe ente zihim, ne nuk i bëjmë ata, nuk i dënojmë ata, të qenë të i prezent me ata, të qenë gjallë, ja Resul Allah, ne nuk i dënojmë ata, të qimë të gjallë në nuk i dënoj. Ua mas, a jeti qëtër, mas vdekë, o gjallë, të konë gjallë që Allah si ka dënu, po mas vdekës, edhe për mas vdekës ka thonë Allah në Kur'an i kërim, ua mas kunna linu azitohëm, ua hum jes të aspiron, ne nuk i bojmë azat ata, o Muhammed, edhe mas vdekës të ande, ne nuk dhe t'i dënoj, nuk dhe t'i bojmë azat, për deri sa ata në gojën e atyreve lëviz goje duke thonë estagfirullah, estagfirullah, lëviz goje duke thonë la ilahe illallah, la ilahe illallah, goja aty muslimani e cila thot la ilahe illallah dhe përsëri i shkon mrapa dhe apo i ngren zemra, se zemra e do përmendjen e Allahit, zemra e do zikrin, zemra e do ku të përmendet Allah i Zëgjall, fata Allah i Zëgjall, ja Resul Allah, bënja me dije se une ata si bënja azat, bënja me dije njëzve dhe muslimanve se besimtarve se edhe të shkundeti e përmendet Allah dhe i bën të smih Allah i Zëgjall. Qa kanë këtë gjithësi, qa kanë toke dhe në qejë, polin apo nuk polin, i kuptoni apo nuk i kuptoni, të gjithë Allah dhe gjallë i bojnë të sbih. Thojnë subhanallah, kelime tanë, khafife tanë, khafife tanë alal nizan, fekile tanë alal nizan, habibe tanë indër rahman, ditë jallë, shumë të leta përgumën, shumë të leta, shumë letë shkojnë, mirë po, të randa janë në kandarin e Allahit Zul Jelal dhe janë të bashme të Zotit Zul Jelal. Dhe fjallë, cilët janë ata? Subhanallahi wa bihamdihi,
Subhanallahil Azim. Këta du fjallë, muslimani gjdo dit i mase s'pit ndorë, rrëshë rrinë në për të gjanijës, rrëshë rrinë shpinë, në vese me shirë televizore dhe seriale, nërë ata të s'pit, o burë, o haji, o hoqë, o iri, edhe thuj Subhanallahil Azim, Subhanallahi wa bihamdihi, wala hawla wala kuvvete illa billah, që kjo do të pole, fjala dhe spjegimi ajetit kuranor, thëzkuroni, o musliman, o besimtar, përmend një mu, goja juve nuk bënd përshoje, duke përmendën Allahin dhe gjaj, se Zoti i do, ata të cilët e përmendin Zotin, Zotin e përmendin edhe njegullat, edhe e murmurumja, edhe e vetumja qila veton, edhe ajo përmendën Allah dhe gjallë dhe i ban të smirë, ajo sha ne tutmi, kur veton, ne tutmi edhe him në batani, apo në kjede, se po veton. Allah dhe gjallë, edhe kur të vetoje, edhe kur të murmuroje, ata bojnë të sbi Allah edhe të i cili je musliman dhe je besimtar i mirë, nuk ke nevoj me u frikën, nuk ke nevoj me u frikën, se ata bojnë të sbi Allah e murmurunja, shkenca djetarët se shkafojnë nuk him, i djetarë kjo musliman se shkafojnë se si vjen murmurima, mirë po ne kemi hadithet e Allah, hadithet e manzavaz dhe ajetet kuranore, të cilët na i bojnë me dije, edhe nuk janë edhe në kundërshtim me shkenca, edhe shkenca nuk vjen në kundërshtim analizatin e shkencarve, të cilët kanë analizu, nuk vjen në kundërshtim me ajetet kuranore, mirë po ne nuk do shpjegojmë këtë punë, vetëm një punë da tekmi, një shkencar i cili ka zbulu dhe ka dhanën kur veton dhe qëtë drit, kur veton, Allah i Zëlgjelal me atë vetumën, vetumja edhe i bëm të sbi Allah i Zëlgjelal, në regun këtë që ne e besojnë dhe anshë për me sadisëve të mamejt a.s. dhe vetima një loj nitrogeni i jetë tokës. Toka pa nitrogen nuk mundet bini as gruni, as kolomoqi, as pendbonë, në qofte, ai shënsari ka thonën, edhe ajan gledas bile, ka thonën, në qofte, nuk do të vetojke, nuk do të kishte gjaleta edhe bin, gruni nuk do të banke, bari nuk do të banke, asë perina, kuja, vetimet, për nësë vetimeve, toka që ka nevoj për nitrogen, Allah e zërgjë ali i shojka, për nësë vetimeve, kur veton, ajo drita, ajo sruja që në dukët neve, Allah e zërgjë në tokë, shojka nitrogen, e që atë një nitrogenit edhe zato më banka edhe bereqeti. O le kazë dhe jenë në sëma e dunja bima fabiha o gjahallaha rujumen një shëjatin. Ne kemi zbukuru që qëllë, ne kemi zbukuru me kandil ata zhjëzit të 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 shqipni. O gjahallaha rujumen një shëjatin. Dhe kemi mba maherat para ardhës Muhammed Musabat edhe ma adhishtë e Resulullah Aleyhi Sallatë Zabit, shejtani se në fillim para se me bëhë kupër, para se me bëhë kupër, shejtani ka qenj dikush për prej djetarve, një për atime është Imam Gazaliu se ka qenj i pari i melakeve si kresor, mirë po boni kupër, nuk boni sejtë sejtë në respekt dhe Adem Aleyhi Sallatë Zabit dhe Allah Zalë e largojnë nga rahmeti i ben dhe ata mundohen të jipin nash të morin disa informata nga melagjët. Allah i zëgjaj të thëtë, o lekat dhe jenë në sëma e dunja, e kemi zbukuru qëllin shka e shqipni ju, me kandila me ata ju zënë. O gjallnaha rëgjumen një shëjatin, dhe e kemi bëh një loj kufini, një loj muri që shëjtanët mështë të i kalojnë atë. Shpesh ndështë të natën në ndorë, dalë minatën në për katonë, apo në për qitetë, dhe orë ma shumë dukët ku është tërë shumë katonëve, dukët prej nalë, ku shqiste për pjetë, prej nalë në gjitha bimë të poshtë, që kjo është, që kja jeti kuranor, ku Allah i zëgjaj fatë, u gjallnaha rëgjumën li shëjati, e kemi ba një murë që shëjtonë së në depërtojë, ku dhvinat e ata gjegën, ata shkatronë dhe bje flaka posh, është mirë së netë, ma në të bajka përmën, është mirë ku ta shqipin të ra flaka, më të shqipin kube.
nga fjalët dhe porositë e Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi dhe sallam. Pra, këta Allah i zgale ka e shumë këto. Shka, ne ku dojmë mërim? Dojmë mërim të zemra. Dojmë mërim të zemra. Allah i zgale ka e shumë zemrën me akide, me besim. Zemra e shohet kur besohet në Allah i zgale. E la di dhikri Allahi të të ma'in në lkullohu. Zemra pushon kur të bëjë zikër Allah. Zemra pushon kur të përmende Allah. Kur të bëjë Allah rasën, damon këtë knasën. Një knasëti e ndi njeri në trupin e rasë, kur të përmende Allah. E si do mos, kur tjetë në zorë, edhe më shumë ka nevoj trupi, edhe zemra, me e përmend në gjithë, edhe zatëm jërës që Allah i zëllgjallë, kur bete i dikuj, të ndëgjore fjallën Allah, edhe ajë se përmend, Allah i zëllgjallë një me një adis ku të si thotë, une, kur kam dëshirë, pe i dikuj të ndëgjore në të më përmendën, edhe ajë nuk përmend, unë ja qoj një bela, ja qoj një skreqe, ja qoj një zorë, edhe aj, ndale, s'ka shaban, nuk ka rrug dale, vetëm ndale, dhe Allah, o, zotë, ndimon se, s'ka më të ti kam me, Allah, vila, dhe, që këtë e desa prej teja une, me më përmendën mu, e ka zbukuru zemrën me besim, dhe erun zemrën nga ata shejtanët, shejtanët të cilët agjenajt e kanë atë murë në letë, e rumë zemrën nga shejtanët mos dhe përdoj me shka, me zikër, me përmengjën e Allah zëgjaj, ruët zemrën, shejtanët bëndë hije, mirë pa ata zizët, ata e kthejnë, a i kufini e kthejnë, edhe zizët dalin, nuk dhe përton në zemrën e muslimanit, zatëm s'ka punë shejtanit, e ka zbukuru në iman, dhe e mbron me zikër, e mbron, duke e përmendën Allahin dhëllgjëraj. Davud alaihi salatu wa salam i ka thonë, ja Rab, o Allah, më mësër dhe më ban me dije që ta ka ta du, ka do ti që une ta du. Fëtë Allahin dhëllgjëraj, o Davud, dëmë të i mu njëre dhe dëjë ata të cilët ndojnë mu. Ja Rab, popo, qish me i ditë ata të cilët ndojnë ti. O Davud alaihi salatu wa salam, ku t'i shifsh njerëzit se bëjnë rëzikër e përmendin Allahin dhe thonë la ilahe illallah, Davud Rasulullah, ta dise që ta njerëzu me i du. Ku t'i shifsh një grup kanë hinë gjami dhe janë të bëjnë rëzikër para namazit, dhe se me bëjnë muhabet, me bërë gjamiës, me bëjnë gjibet, hinë gjami i mërë të spis, edhe njami ani hoqa, që nuk kanë hoqa gjithë sore për para s'ka ardhëm. Njëmi për atinve, hektës me la ilahe illallah, që shto mërë kanë bërë sahabat, e, kanë bërë gjibet në bërë gjamiës, jo vetëm bërë tonë, në kita gjamiës, në kita shpijë tonë, ma e parë me sa hoqa banë, gjibet, mësoni jo me bërë gjamiës, gjibet e dhe ma abete, jo të hajrit, him gjamië, o vlaj mirë, a ki arru me bërë se valë, a është Ramazan, një bëtë që të kalonë e prej Ramazanit, ma nuk thënë se vati ati Ramazanit. Kime njështë të dhene, po vallaj ma, s'ka me këthijën ajo. Himrejna, nëjtës me, dhe dhe thuj, la ilahe illallah, la ilahe illallah, thuj subhanallah, thuj shtarëzët herë, e stakfirullah, se Muhammed Mustafaja, sallallahu ta'ala, alihi wa sallemi, ka thanën, vallahi, billahi sallahi, inni la e stakfiru fil jom, se bëjina në rrah, pasha zotin, pasha ate që më ka kryu, une i bëjnë istikfar Allah 70 herë në dit. Jo një herë di, 70 herë në dit i bëjnë istikfar, 70 herë në dit bëjnë istikfarullah, 33 herë, ma zdo namazit, subhanallah, elhamdulillah dhe Allahu Akbar, që kjo dhe soje me bërë rikër, me përmend Allah i zëgjaj, një po dhikri më i miri, dhikri më i dashër të Allah i tës, afdalu dhikr, la ilahe illallah, përmendja më i mirë, dhe më i dashër të Allah i është, fjala la ilahe illallah, edhe zëtëm, ajo e tila është qëllësi i gjennetit, qëllësi i gjennetit, la ilahe illallah, edhe zëtëm, që që kjo është dhikri më i mirë, edhe qërë pjallë janë këtë mira, për mes hadisëve të Muhammedit alaihi sallam që na kanë rri, mirë po, edhe këtë nuk banë muslimani të alaje, i të shku në punë, i të shku dikun të rri, misafirë dikun,
për rrugë, dhe nëse men kaq kam mos shkojnë, thuj për rrugë, la ilaha illallah, la ilaha illallah, me laqët thol, thot Muhammed Mustafaja, me laqët, kur ta nin një musliman, një besimtar, dhe nëse me marrë me përgoj dikan, shkon në pun, të shkon në pun, ose është në pun, nuk ka misteri, s'ka, që s'ka misteri, nuk janë të ardhën, misterit njëre, sa rrinë dukjane dhe del në, del të dire dukjonit këshirë, kush ka përsen, unë gjëna, unë gjëtë letë e karrike shë e kije, thuj la ilaha illallah, thuj Allahumme salli ala Muhammed, a i ti cili thot, Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, thot Muhammed të tabaja, a i nuk e ka gabu rrugën e gjennetit. Dhikri mëj mirë, fjala la ilaha illallah, Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alihi wa sallam, kër e kanë vetën i thonë, ja Rasulallah, për me laqën e vdekjes, ja Rasulallah, e si duket ajo, si duket me laqën e vdekjes, Rasulullah i ka kallëzu, në nuk him detale, vetëm e përmendmin këto ku jemi të dhikri, të fjala la ilaha illallah, ka thonën Rasulullah alihi salatu wa salami, ka thonë me laqës vdekjes, në balin e ati, i shkruan la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, në balin e atësaj me laqë e shkruan ke fjalë, dhe muslimanit, kur të vjenë me amor shpirtin, dhe aj e shes, i kujtohet, dhe nuk i del shpirti, para se me thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, se ka jetu me ke fjalë, edhe kur të vjenë me amor shpirtin, muslimoni e shes, sini i besimtarit e shefat e atë shkrujnë dhe thot la ilaha illallah zatëm ka thonë Muhammed Mustafaja fjala e fundit këtë lidhën njona me qetërën fjala e fundit e një muslimonit e cila fjala është para se me vdekën para se me i dalë shpirti fjala e fundit është la ilaha illallah dekhale lë gjenne aj dur, aj musliman ka hinë gjenne ta dini, bënë një spat dikan, ka e kini pa që i ka dalë shpirti pasë me dalë shpirti, e ka ngrejt gjishtin, ose s'ka mund që e musit ta ngrejt gjishtin se s'ka lëvit, po ka thonë, la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, jetë një mishë, atin dhe familjarve, babës e vladve, vlasnile, se aja është njerë gjenneti. Mira ma, ku i ja mundëson zoti me këtë fjallë me vdekan? A i cili jeton me këtë fjallë, a i cili punon me këtë fjallë, a i cili jetan dhe punon me këtë jarë, Allah i nasip ja bën me vdekat, a i cili nuk jetan me këtë jarë, nuk punon me këtë jarë. Laf e muhabet e fjallë së mundet me lirë fjallën pa usha. E po mobi se nuk banë, o që që akëtën e kam, së lidhët muhabet i sojtisët. Ja bre burë, muslimoni nuk e ka kështën pa usha, Allah i njo. Wallahi, billahi, tallahi, muslimoni nuk e ka kështa. Muslimoni e ka fjallën la ilaha illallah, fat Muhammedi alihi salatu wa salami, a i cili e përmen, Allah i dhe fat la ilaha illallah, fat subhanallah, wala hawla wala kuvete illa billah, me la që ti thoi, katë hetë, të shku në bune, ashtë në bune, ashtë shpirë të nejtën, i ka mërë të smetë, fat la ilaha illallah, dhe fat subhanallah, me la që thoi, të lumë, të goja të lumë. Lumë të goja sa, sa i njeri mirë je ba, lumë të goja të lumë, ata fjallë dhe atë përmend me të Allah që e përmend, e ngritit të përpjes, Allah i vesh, shka ka, e kujash, i kujash, i kujash që alëton, jarët, filani, nuk po ban kujja, nuk po shat, nuk po ban gjibet, nuk po ban fitne, vetëm jarët, vetëm tijash të të përmend, Allah i dhëlgjajtët, o me leqet e mija, dëshmoni, shahida të jeni, se ati nasib gjennetin ja kanë bëhune. Ta dini se gjunasja pasha falin ati, vetëm e vetëm se gjibet nuk ban, thot la ilaha illallah në setinin moment. Muslimani kësha, kër lindmi, dalmi në këtë dunja, dajni, kur gja nuk din, ose agji baba, ose baba plak, ose baba, na i thirë rezanin. Pse e thirë rezanin? Pse e thirë Allahu Akbar, edhe kjo është një të një zikër, një përmend me Allah dhe gjallë. A le pa diti, kur gja, si kur gja nuk din këtë dunja, të edhoni. Kemi ardhë, sa kemi lindën, merë baba, agji baba, dhe na i thirë rezanin në veshin e gjatë, dhe kametin në veshin e majtë.
Shka do me thamë kjo? Qfar mësi, qfar urësi, qfar hikmet, ja Rasul Allah? Pse ke? Pse kur të lindet minja me ati rezanit, edhe kametit, me janë mësuse? Edhe në fot, la, e shabën la ilahe illa fillim, edhe në fot, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilahe illa Allah. O të izmi, o rësu, Zotin nga shqip të abon me qëta fjaj që i lezum, Allahu Akbar, me jetu dhe me urritën, me që këtë vjallë, me jetu, e shhebu e la ilahe illallah, duke dëshmu se Allah e është nja, dhe duke dëshmu se Muhammed Mustafaja është i dërgumi Allah, e shhebu e në Muhammed e Rasulullah, halla ala salah, të dëshmojsh dhe të mundosh, ti të shpotojsh prej këshijave dhe fitnëve të kësaj dunjare, dhe halla ala salah, dhe aj namazin nëse hara, shtila, shtila dhe të mkryesore, sajte e është namazin, edhe namazin, isha Allah Zotit të banë nasib, nasib, me e falën, edhe në fund, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah e është i madhë, nuk ka zot përvesh Allah i të gjallë, edhe tamam janë gjithi nejmin, edhe e lanë më qashtanë, edhe e lanë më, aj dhe qashtatë rritës, zotëm, ti mjëllët ajo, edhe në fund, këtë vdese, ja falë mi gjenazën. Dhe me ke aralëk, bëshlëk, bëshlëk ki nuk ka në këtë bëshlëkin, në këtë periudën, kër u si rezonje dhe u bo një kamet, shtash pja ka dekën, i ka bo 90 vjetë, tash ka dekën, pja falmi gjenazën. Gjenazën pja falmi, pa marrë me abdes edhe pja falmi gjenazën, pa kamet edhe pa e zonë. O që pëse kamet edhe zonë, jo, po këti ja firë me zonë edhe kametin. O që po ki mëska, ja, po muslimoni i ka e jakin i ka bo me dijena, kër ja tërë me zonë dhe kametin i ka zumë që shdo tërnoje. E ta është vetëm ja falmi, namazën ja falmi, që kja konë njëri mirë, kja konë njëri butë, ki që shdo ka pas një pjetoje. Me zonë dhe kametin fillim këndare në këtë dunja, në fund namazën edhe e shlojnë tokë edhe Allah i shalën gjennet. Që kënë ajë muslimani cili jeton me zikër të e përmendën Allahin Zëlgjallë. Gjibril Aleyhi Salatu Oslami ka thonën tre punë me i du. Njana është edhe ka qeni ka thonë Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi sallam me zbritën të pejgamberit të Allahit. E dita e du dhe këmë qërë shumë me zbritën shpalljen të pejgamberit të Muhammed Zabaja. Dhe e treta ka thonë thot, du thot me i bo hamdallajt, e du thot një fjallë, e cila është elhamdulillahi rabbil alemin, që da tre punë, une i du shumë, Allah i rëgjali ka thonë Gjibrilit, o Gjibril, shka ka uzoj Muhammed Mustafat, në hadis kutsi, ka uzoj Muhammed Mustafat, që edhe une tre i du, cilën ja rab, ka e do të i, ka thonë Allah i rëgjali, e do, një gru e cila gru bënë zikër në gjdo moment, e du një gru e cila përmendë Allah, e du një gru e cila thot Subhanallah, e du një gru e cila thot Elhamdulillah, e du një gru e cila thot Allah e dhe, që qatë grune e du shumë, edhe zotin e asaj atë njërin, ta asaj grue, nuk e lëmë me gjikë zjarë mi gjenemi, asë një gazë me e prejkë, që të du që këtë njerë, e dita kalbën shakir, dhe një zemër, e cila zemër vetëm faliminderon, vetëm ban shikir, si ki halët shikir, elhamdulillah, ne përmendëm fillim, që Allah e ka zbukur me iman, dhe e ka mbrojtëm, me zikër e ka mbrojtëm prej shejtanave, kur të mbrojt me iman, edhe zbukurot me iman, dhe të mbrojt, me zikër për i shqitanëve, shka ban ajo zemër? A folë fjallë qia, a ban disha qeto? Ja, shka thot, vetëm shqikir të shërë zikën se po vjen, a është një mbrojtje, zikër i mbrojnë për i shqitanëve, për i rëziku të shqitanëve, shka thot, elhamdulillah, shqikir o zot, thot zoti e du një guje cila ban zikër, e du zemën e cila, gjdo moment thot, shqikir o Allah që më ke dhanë në shëndet, Elhamdulillah, Zot, më ke dhanë të mira. Ja, Rab,
Elhamdulillah që jam kam të mira, jam mija, jam të arë të falën. Elhamdulillah që gua më punan të me thonë La ilaha illallah. Elhamdulillah që më këdhe në men. Se menja është gjithë ka. Ama zonë nuk ka. Ama shërë fukar Allah kësi elhamdulillah. Orë burë. A e dini kër ka shkua i të elvijaja. A e në të kupe a gjithë. Në kupe kër ka shkua me lipën. Mi ka thonën dhe ka shtri dorën atë elvijaja së kupës. Ka thonën A ka dhe diçka me më dimu, për të hajtë tjetët, kur gjanë nuk kanë, ke e vetë, me kajtë, për të kur gjanë nuk i ishish kur gjanë qia, fukara, për të fukara e në pisnë, kur gjanë nuk kanë, bandash kam la, ishish që ka kur gjanë që jam, kur gjanë për të ka dhënë zotja, ish me kur gjanë për të më ka dhënë zotja, për të më për qësë zëngin në kanë e te, për të qëfar zëngin i more borë, të ashe kur gjanë kam, për të më për qësë zëngin në kanë e, thuj zotit elhamdulillah, Qfar elhamdulillah, thët ohoj, qfar elhamdulillah, kur gjokam? Thët pun po qo zëngin, dikra i kije, që një pukara është atë i njën, një mfalë, një zëngin është atë i, me një kra është. Edhe bashkë dërën e gjatë që dërët me hangër nuk e ka. Aja shëtë, se është një mjekë, një doktor që i pi në gjithka, ti po të apreka pi në gjithka ti, apë ja shëtë, ja së muj me shiten. Vëtë dërën, vëtë lirat kuqe, një zëtë lirat kuqe, një që lira, jasë e shëtë, po t'i kanë zëngini ma i mëzë more burë, po t'i kanë pasanik more gjallë, hesë mori për i zëtë zotit, ka dhënë zotit shnetë, ka dhënë forë, hesë shko punë Allah i zartë mira. Guhën, zëmërën dhe edo një i cili banë sabër dhe duron, kur t'i bjere belaja në kryen e vetë, Shofët, shofët Allah i dhëgjaj Gjibril alisat zamin Ka dhej Muhammed Mustafat Ja Gjibril se i du këta njerëzën e I du Këta tre loj njerëz Allah i dhëgjaj i do Afdalu dhikr La ilaha illallah Fjala që dhëhëse Fët dhe fëmne E përsëritmi dhe punon Zotë janë shnja dhe nuk ka përveç Zotit Në kohën, kur Adem Alehi Salatu o Selami Bani Gjonan Imam Gazalia Me gjithë se nuk është Nuk është prea jetëve kuranore Prea disëve të vërteta shumë jo Mirë po në mëson diqka neve Në mëson diqka Thot, kur ka Bani Gjonan Adem Alehi Salatu o Selami Dhe Allah e nëzirri prej gjenneti Dhe u ullë Adem Alehi Salatu o Selami në tokë Kur dojtë u ullë dhe të dikun dhe po mendohet Gjitha krijesat u largun Gjitha krijesat u largun Imam Gazalia për një loj prej shpendve Sa une e kam kuptu Nuk e të e detalit Sa une e kam kuptu një loj prej atinve shpendve Atinve zëgjimve Ashtë një qafk Ajo qafk ka ashtë afru afar adem Alihi salatu slamit Zoti i ka thonën Këjtu largun Këtë u largun dhe e lan Pse t'i shkove a i ka bon gjuna Pse për shkove me i bon shoshni Tha ja rab O Allah Ja rab belalimi Ka e pash vetë të ne Edhe nuk më pëlqejti shumë Se vetë vetëm te i e nja Nuk ka përveshti i nja E ka e pash vetë Nuk desa ta le vetë Dasa të bëna u me i ditin nga të ti Se veshëm ti të konë jenë nja Nuk ka përveshti nja shan Allah i dhëgjaj Pak haram ju kohë Krejtve mi shijot Sa të jetë e kje dunja Mi shijot haram edhe s'kan me hangër njerëzit Fjala La ilahe illallah Me jetu Me vdekan Mirë po Dipun janë të tjetë që dhe kohë afrot Dipun janë të cilës e ndalin njerin prej qëshësaj E ndalin njerin prej zikrit Nuk e lënë me e përmenda Allah i zëgaj Dipun janë, një pun është e vladët Dhe një pun, njëna është mali pasunia Djetarë dhe ulemot kanë thonë Që që ta dhja, njerin nuk e lënë të përmenda shumë Allah i zëgaj E qojnë në gafle, e në njëmë, e vladi, e dhe mali që që ta dhja, shtash njerëzit i kanë habi, la tulhikum, e uladukum,
أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. أو محمد صلى الله عليه وسلم في أمتي تان أولادك إذا تصنيع ومالي مستمع شرويشم يا رسول الله مستمع شرويشم فأتا كان مشروع فشالار Ata kanë mashtru begler, ata kanë mashtru njës mirë, ata kanë mashtru hoxalar, ata kanë mashtru hajiler, ata kanë mashtru domaqina, thuju, mos lorë, mos shumë, shumë mas pasunis, mas malit, që ajo ja u lupën se vapët, mos lorë shumë, në kufin, edhe në nën, leq lorë, ama pa kufin jo, se ajo i ndalë, është një murë, i cili mund i ndaj prej dhikrit, prej përmendjes së Allahit Zul Jelal. A Muhammed Musabaja na i ka thonë me dije edhe një qëtër përmendme, ka thonë, Allah i vëgjën gëngën nga thonë, të dhkuruni e dhkurukum, i dha se e ibadi anni, se inni karim, o Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, kur të vesin ti, të bëjnë pjesje, njërzit, robët, dëshindarët, jo dëshindarët, Për Allah i dhëgjaj, thuju, se inni karim, unë jam shumë afër atireve, unë jam më pak se sekundi afër atireve, unë jam shumë afër, edhe më afër se ajtë damari i qafës jam, më afër se ata. Këtë veshim për mu, thuju se jam shumë afër atireve, letë kërkoj, unë i juqoj, letë lipin ndim, ju ndihmoj, Në bëjnë një sifar, janë fali gjënat, në bëjnë la ilaha illallah, dalin për i kësaj dënjaje, kanë shpëtu me iman. Muhammed Mustafaja ka thonën, a jesë kuranore me përmendë Allah, a Muhammed Mustafaja na i ka bëmë e dhije dhe një qëtër punë, ka thonë shokë dhe një dhjit prej bitëve të nëjtën, o shokë të mi, o me të jemë, përmendë në vdekjen shesh përmendë, mos e harroni, Se qaj që i harron vdekjen, a i mashtrot dhe e le dhikrin. Nuk i përmend Allah, o shoktemi, shpesh përmend me se ki vdekjen. Sa are kur të bini me fletën, mundoni ta përmend mi se, edhe ta sëmni, ta analizoni se kini me vdekën një ditë. Kur të bini me fletë, që e me ndër, Allah, kur të më shtrinë në varë, shka dhe të bëhat me halin temë, kur që është në sabah, të i modë, shakë salen që është, kur që është zabah, se këtë letë që është tonë, kur që është zabah, kërkanë të në shanë, gjibet kanë kujtë si banë, keqë kujtë si banë, haram jo, me vjedh jo, që është në të ndita shkonë, kur të dhe në të pratë me mbonë, se një ditë për i dhe kjeme vdekën, kjeme ushtrinë varë, As jergan, as qarshat, as jastik, as kurqo, kanë me shtri në varë, edhe e nëndon, ja Arab, mund tënaj me të mirë, Allah, bënaj nasip me iman, për kësa i dhujaje, a me najbon nasip me iman, dhe meke, me najbon nasip me dalen, me fjallën, la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, i cilje dhe është qërë të gjenetit, edhe në fendali, nësër, qëtër tem, Allah isha Allah të azi, nuk për e vazhdo në shumë të dhe koha u kri, edhe unë u lovë,